Horoskopi ditor, data 16 mars 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Ndjenja juaj e madhe e mëshirës do ta bëjë më të lehtë jetën e një personi të dashur tuajt. Nëse dikush është në vështirësi financiare, bëni diçka për të qetësuar shpirtin e tij, qoftë nga një mesazh inkurajues. Është shumë e rëndësishme që kur njerëzit janë në vështirësi dhe kanë nevojë për ndihmën tuaj, duhet jeni të pranuar. Demi, të punuarit për qëllime humanitare nuk do të jetë pa bereqet. Madje mund t'ju sjellë diçka shumë më të mirë. Nëse nuk mund të keni çudi për magnetin tuaj nga romanca, do të jetë shumë e çuditshme që partneri juaj potencial t'ju kryejë një marrëdhënie të konsoliduar. Binjakët, besojnë intuitës tuaj kur bëhet fjalë për vendimet që kanë të bëjnë me karrierën. Është shumë e rëndësishme për ju që të punoni në një fushë ku mund të shprehni kreativitetin. Pavarësisht nëse punoni në një fabrikë, në shitje apo dhe ofroni shërbime publiku, gjithmonë do të jetë një qasje e mirë. Gafordhja, një praktik spirituale dhe shpirtërore ka për të rinovuar oreksin për jetën. Në jetë ka shumë gjëra të rëndësishme se puna dhe është statusi. Statusin tuaj social duhet ta kushtoni me shumë raste në çdo lidhje ndërpersonale që keni dhe me vetveten. Luani, karma është tepër shpërblyese dhe do të jeni shumë të këndshëm bujar nëse dikush do të ketë konsiderat për ju. Mos habisni kur të keni një të papritur që do të mbërrini jetën tuaj. Këto para mund të vinë në formën e një trashëgimie. Virgjëresha, besojni një shpresë të fshehtë ose një prej frikrave tuaja që mund të ketë një mik i besuar. Nëse mbani të shtypur emocione, do të largoheni me gjithë energjinë dhe do të mërzisni shpirtin tuaj. Është e rëndësishme që të jeni i qetë në marrëdhëniet tuaja. Peshorja, gërshetimi i imagjinatës për një projekt pune do të jetë diçka shumë e kënaqshme. Doni që kontributi juaj të jetë larg të zakonshmes. Ju keni si dhuratë të flisni bukur, mund të jetë shumë publicitet për marrëdhëniet tuaja me njerëzit. Akrepi, dashuria është në ajër dhe merrni frymë fort për të ndjerë gjithë plotësimin tuaj të jashtëm, pa rëndësi ka nëse jeni single apo në një marrëdhënie. Dashuria do të mbërritë ju me çdo marrëdhënie që ju kërkoni. Pa u mbrukovë ju e me shenjën tjetër zodiakale që është shiqetari. Ndjenja tuaja do të afirmohet nëse dikush që po admironi do të jetë pranë jush. Kjo përbën një ndryshim shumë të madh me gjendjen tuaj. Nëse ndjeni të izoluar e keni të vështirë që të punoni, si pasojë e një lidhje që keni me miqtë. Britsjapi, duket sikur mundni të lexoni mendjen e një personi të dashur, shtirojeni atë nga diçka e bezdisshme ose dërgojeni një mesazh mushollues. Thonë kjo do të habiteni nga përgjigja, askush nuk do duhet që të hapi probleme kur rasti juaj do të jetë në dorën tuaj. Ujori, një ide e papar ka për të bërë para dhe do të sjellë gjë gjithkohës të ardhura monetare për çdo punë që do të jetë në rutinën tuaj. Përpiquni që ta keni këtë ndër realitet sepse do të përmirësoj situatën tuaj financiare. Edhe pse nuk jeni materialist, do të gëzoheni prej të mirave të kësaj pune. E 12-a zodiakale peshit. Frymëzimi i kreativitetit tuaj ka për të goditur dhe ju nuk do ta prisni këtë gjë. Punoni më njëherë mbi këtë koncept dhe sa më shumë që prisni, aq më bindës do t'ju duket. Do të keni shansin për të udhëtuar dhe t'i marketoni produktet tuaja në kultura të tjera. Keni instinkte të mëdha rreth përvojave dhe nevojës që ka publiku.